Jemi rikthyer në studio, sot kam të ftuar zonjën Kleta Gjosha, ish ministre e integrimit, deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zonjë Gjosha, faleminderit juve, kemi qenë rreth 1 muaj e gjysmë më parë në këtë studio. Në fakt, keni bërë një parashikim të saktë dhe unë dua ta them për faktin sepse jo vetëm si ish ministre, por si një njohëse e mirë e zhvillimeve përsa i përket ecurisë së vendit në integrimin në Bashkimin Evropian. Ju deklaruat se Komisioni Evropian pritet të rikonfirmojë vendimin pozitiv që ka dhënë 2 vite më parë, gjë që ndodhi. Gjithashtu, deklaruat se jeni pesimiste për hapjen e negociatave, por sfidësh qershori dhe sidomos pasi të reagonte Gjermania, gjë që duket se thembra e Akilit tani janë jo vetëm Gjermania, por edhe disa vende të tjera të Bashkimit Evropian. Unë dua t'ju pyes fillimisht sa janë mundësitë që Këshilli të japë një përgjigje pozitive në qershor. Në radhë parë, mua më vjen mirë që Komisioni Evropian sërish rekomandon çeljen e negociatave për Shqipërinë, sepse pa kaluar këtë fazë të parë do të ishte e pamundur të shkonim në një vendim që do duhet të merret më pas në qershor nga vendet anëtare, nga ministrat e jashtëm në Këshillin e Radhës. Gjasat, kjo do të varet nga Shqipëria, do të varet nga rezultatet që qeveria do të vendosë në tryezat e vendeve anëtare. Në kaq pak kohë sa ka ngelur mund të bëjë diçka qeveria? Përveç faktit që do të analizohet me shumë kujdes nga vendet anëtare dhe mos harrojmë që ata kanë ekspert pranë ministrave tyre të jashtëm, pranë kryeministrave, kanë ekspert të mirëfill të procesit integrimit, janë teknik të këtij procesi. Pra, përveç se ata do të analizojnë raportin që tashmë është dorëzuar nga Komisioni Evropian dhe është prej shumë faqesh, sepse fatkeqësisht politika jonë shpeshherë lexon vetëm faqen e parë, ku në përgjithësi shkruhet ajo pjesa e mirë që flitet për cilin do nga vendet, jo vetëm për Shqipërinë, dhe rekomandimi për katës, dhe më pas patjetër që vendet do të mirëpresin vizitat e ndryshme që do të mund të zhvillohen, pse jo nga Ministri i Jashtëm i Shqipërisë, nga Kryeministri e kështu me radhë, dhe gjithë përfaqësia politike, por sigurisht ata presin rezultatet më teshme. Po të shohim dhe në rekomandimin që ka dhënë Komisioni Evropian, do të shohim që nuk përfundon me një pikë. Dhe unë theksoj këtë, sepse fakti që fjalia pra rekomandimi i Komisionit vazhdon me një presje, do të thotë që aty ka një kusht të fshehur, që janë pikërisht vazhdimësia e reformave, rezultatet në procesin e vettingut dhe pikërisht rezultatet e mundshme që mund të arrihen në këto muaj mbi 5 prioritetet. Pra sërish, nëse do të kishte një kusht publik, ne vështirë se do t'i hapnim negociatat, por ka kusht fshehur. Ka një kusht të fshehur që për ato vende skeptike që duan ta përdorin, e kanë mundësinë për ta përdorur dhe për t'i quajtur, pra ato pak fjalë që vinë pas asaj presje të rekomandimit pozitiv, për t'i përdorur ata si një kusht për Shqipërinë, nëse nuk do të duan, pra nëse do të shohin që Shqipëria nuk ka arritur rezultatet e duhura për të çelur negociatat. Kërkon shumë punë, kërkon shumë seriozitet. Unë ndoqa pak më parë pikërisht edicionin tuaj të lajmeve, nuk kërkon një retorik të tillë apo polemika jo vetëm politikës së brendshme, por aq më tepër akuza që vinë nga politika shqiptare dhe deputet të njohur të mazhorancës përkundrejt deputetëve me shumë emër, shumë të njohur jo vetëm në Gjermani dhe në Bundestag, por ai është i njohur le të themi në të gjithë Bashkimin Evropian, mban një nga postet më të rëndësishme të Bundestagut. Jo vetëm që nuk është serioze, por nuk është mënyra se si duhet të veprohet. Ky është momenti ku Shqipëria me shumë modesti, dhe eri përsëris këtë, me shumë modesti do duhet të tregojë që ka bërë një punë të mirë, nëse e ka bërë dhe nëse ka këto rezultate për t'i vendosur në tryezat e vendeve anëtare, dhe që realisht i tregoj atyre se është një vend serioz dhe do të vazhdojë të punojë me përkushtim mbi këto pritshmëri pra që ka edhe rekomandimi që ka dhënë Komisioni Evropian. Pra mundësit janë, sepse nëse dëgjonim ligjëratën në mënyrë të drejtë të deputetit gjerman, ai thoshte se më tepër se sa raportet e qeverisë shqiptare, qofshin edhe të opozitës shqiptare, ne priremi të besojmë raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit, raportet të Freedom House apo raportet tjera që janë shumë të rëndësishme. Tani këto raporte nuk shkruhen çdo muaj. Dhe mos harrojmë që vendet anëtare dhe sidomos ato më të rëndësishmet, duke marrë këtu Gjermaninë, Hollandën, kështu me radhë, kanë dhe grupe pune të posaçme, të cilat shpeshherë i dërgojnë në Shqipëri
për të bërë një analizë të përgjithshme mbi situatën, sidomos për sa i përket 5 prioriteteve, reformës në drejtësi, ecurisë, pra secili nga këto vende ka dhe analizën apo raportet e veta që janë 8 konfidenciale, të cilat më pas ato i ballafaqojnë edhe me raportin zyrtar që vjen nga Komisioni Evropian. Pra nuk është një surprizë që ata deklarojnë diçka të tillë, pritet, ka qenë kështu në gjithë procesin e integrimit ndër vite, pra nuk ndodh sot për herë të parë, nuk ka asnjëherë dhe në asnjë moment asnjëri nga vendet nuk ka diçka që të jetë kundër Shqipërisë apo kundër procesit të integrimit të Shqipërisë, po gjithçka bëhet mbi merit. Në fundit ky është procesi i integrimit, ky duhet të jetë. Po, në gjykimin tuaj do të ishte mirë që të kishte një vendim politik nga Këshilli i Europës, tani dhe 27 vendet antare të Bashkimit Evropian, qofsht edhe sikur ne të mos i kishim plotësuar të gjitha standardet për një vendim politik, do të na afronte më shumë dhe do të ishte vendi më i kontrolluar dhe do të niste realisht procesi më pas. Unë uroj shumë që qershori të jetë pozitiv. Të jetë pozitiv jo për politikën shqiptare, të jetë për qytetarët, për të dhënë atyre një shpresë dhe për të thënë se Shqipëria do të bëhet edhe në mbikëqyrjen e Bashkimit Evropian dhe besoj që kjo është e nevojshme. Ka arritur në një moment ku realisht procesi i zgjerimit ka pasur një zvarritje kohore, jo edhe për fajt të vendeve antare. Pavarësisht politikave të ndryshme dhe problemeve që ato kanë shpeshherë në vendet e tyre, politika jone e brendshme ka qenë shumë e egër, shumë e ashpër dhe jo e drejtë. Të paktën për qytetarët shqiptarë. Dhe më pas të kalojmë tek e vërteta që i duhet thënë shpeshherë edhe vendeve antare. Ta mendosh që ka vende si Kroacia që e ka nisur njësoj me ne daljen nga komunizmi dhe sot janë vende antare me drejtat plota. Patjetër, ka ndodhur në një moment tjetër kur le të themi dhe vetë Komisioni Evropian nuk e ka pasur këtë eksperiencë me procesin e zgjerimit që ka sot, dhe mos harrojmë që ajo çka ka ndodhur me Kroacinë, ajo çka ka ndodhur me Bullgarinë, me Rumaninë, i ka dhënë një mësim, jo vetëm Komisionit, por dhe vendeve antare. Dhe për të shmangur gjithçka që ka ndodhur me këto vende, pra importin që ato bën le të themi të krimit apo të çështjeve të korrupsionit apo të largimeve në masë nga vendi i tyre, ato nuk do donin ta shikonin më tek vendet e Ballkanit Perëndimor dhe sigurisht te Shqipëria, sepse tashmë një nga diskutimet le të themi më të flakta sërish mbetet vendi ynë. Uroj që qershori të jetë pozitiv. E uroj këtë me shpirt sepse unë kam qenë 4 vite, pra e kam mbajtur postin e ministres integrimit dhe kam punuar për këtë proces. Dhe realisht shpresoj që qershorit të çel, pra të jetë një dritë jeshile për këtë proces. Megjithatë, po për te asaj çfarë ju uroni zonjë Gjosha dhe për te asaj çfarë ju dëshironi? Për te ndjenjës time për procesin ka diçka. Dhe unë besoj që kryeministri Rama do ta kuptoj këtë kur të ndodhet nesër apo kurdo që ai të ketë takimin në Bundestag dhe të bëj takimin e radhës me zotin Kretschbaum, por edhe me Komisionin e Jashtëm dhe Komisionin e Çështjeve Europiane. Jam e bindur që në të gjitha këto takime ai do të përballet me shumë pyetje. Dhe pyetjet kryesore që do të vijnë në tryezën e tij do të jenë pikërisht sa grupe kriminale ka Shqipëria dhe sa prej tyre janë të çmontuara. Cilat janë rezultatet, pra që ka arritur vendi ynë për krimin organizuar. Nga këto grupe që mund të jenë të çmontuara, sa prej aseteve të tyre janë të konfiskuara. Sepse kur shkohet në Gjermani, në Holland, nuk mund të bësh retorik patjetër, nuk mund të bësh retorik politike. Pra, loja politike mbaron këtu, brenda nesh. Kur ti del përtej kufirit të Shqipërisë, flitet me çështje konkrete dhe me rezultate të prekshme. Po shkon me rezultate kryeministri atje apo vetëm me retorik? Unë besoj që dhe për fat keq ka shumë retorik. Dhe shpeshherë ne mundohemi të përdorim si rezultate disa fakte të cilat për vendet anëtare nuk quhen të tilla. Jam e bindur që kryeministri do të shprehë në këto vende se ka filluar vettingu të japë rezultatet e para, se kanë dhënë dorëheqjen 17 gjyqtar dhe prokuror, kur fatkeqësisht një pjesë e madhe e tyre kanë dalë në pension, pra nuk është se kanë dhënë dorëheqjen nga frika e vettingut apo nga procesi i rivlerësimit, pra shumë prej këtyre rezultateve janë të paprekshme. E dini çfarë do të quante Gjermania një rezultat të prekshëm? Çfarë? Do të quante që nëse një dosja e një prej gjyqtarëve është hapur, është quajtur që ai nuk e mbulon pasurinë që ka, pra
nuk e ka të rregullt dosjen që i ka paraqitur. Kjo dosje do dërgohej në gjykat dhe do të merrej një vendim, pra nëse gjyqtari në fjalë do të ishte jashtë sistemit përfundimisht apo brenda këtij sistemi. Kështu do duhet të tregonim dhe për çështje korruptive, pra në nivele të larta të politikës, që ende sot që flasim, vazhdojnë të mbeten pezull apo edhe të mbyllura, nuk dim të shprehemi qartë për to, në dyert dhe në tryezat e prokurorisë shqiptare. Ka vite që i kërkohet Shqipërisë, ka qenë një kusht që nuk ka lindur sot. Është një kusht që në momentin që ne kemi firmosur marrëveshjen stabilizim asociimit, i është kërkuar Shqipërisë dhe vazhdon të mbetet kusht edhe sot. Pra rezultatet që do dërgohen në këto vende janë të paprekshme. Nuk janë suksese, mbeten ende në një retorik politike apo në një mundësi se do të ndodhë në të ardhmen. Vendet si Hollanda dhe Gjermania nuk e pranojnë këtë sepse kanë vite që e dëgjojnë dhe ky është problemi. Ka patur ky kryeministër në dispozicion se nëse do të kishte marrë mandatin e parë 6 muaj më parë, atëherë politikisht mund të ishte justifikuar, por është mandati i dytë, pra ka qeverisur është viti i 5 në pushtet si kryeministër. Në dispozicion dhe ai ka dhe diçka në disfavor. Disfavori i tij është fakti që atë çka nuk ka mundur të kryej në gjithë të vite, pra apo të përcjellë rezultatet e mundshme, sidomos mbi 5 prioritetet dhe në reformën në drejtësi, mundohet t'ia faturojë opozitës. Opozita ka vetëm mundësinë e fjalës. Ma shpjegoni pak, sepse është e vërtet kjo që thoni, por opozita ka vetëm mundësinë e fjalës, e ripërsëris këtë. Dhe çfarë do të shprehi opozita? Nëse do donte Klajda Gjosha, si ish ministre, apo Lulzim Basha, sot si kryetari i Partisë Demokratike, të bllokonte integrimin e Shqipërisë, do të mundej, do ta bënte me deklarata në për... Do ta kishte të pamundur. Të pamundur. Gjatë kohës që unë kam qenë ministre e integrimit, sërish ne kemi pasur një opozit që ka pasur dhe ka ngritur problematikat e asaj kohe. Një prej tyre ka qenë çështja e drogës, ka qenë një çështje shumë e madhe, dekriminalizimi e kështu me radhë, por nuk e kanë penguar procesin e integrimit të vendit. Pra, çfarëdo që të thotë opozita, mbetet një politikë e brendshme, mbeten disa detyrime të brendshme që ne këtu duhet të zgjedhim mes njëri tjetrit. Rezultatet vijnë nga ekzekutivi. Vinë nga institucionet. Opozita nuk ka në dorë asnjë lloj institucioni. Ne jemi deputet, jemi përfaqësues të Kuvendit Shqipërisë, kemi bërë të mundur kalimin e reformave, nuk e kemi penguar në asnjë moment integrimin, përkundrazi, dhe sidomos forca politike të cilën unë përfaqësoj, unë e them me krenari që ka qenë integrimi nuk është vetëm në ADN-n ton, por ne realisht kemi vepruar në momentet kyçe për të çliruar tensionet politike. Edhe reforma në drejtësi dhe votimi me 140 vota në Kuvendin e Shqipërisë, besoj që ju e mbani mend, ka qenë një nga sfidat më të mëdha që ka pasur Ilir Meta në atë kohë si kryetar kuvendi. Dhe ja ka arritur, besoj që dhe rekomandimi pozitiv që ne kemi marrë në dhjetor të 2016-s ka qenë falsaj. Ajo ishte marrëveshja e fundit dhe patjetër. Vinte si një shtys nga Bashkimi Evropian që duhej bërë, por ama ishte pikërisht kryetari i Kuvendit asaj kohe që nguli këmbë që kjo do të ishte një reformë me konsensus e gjithë pranuar. Ndryshe ajo do të bllokohej në vazhdimsi. Dhe fatkeqësisht ndodhi edhe me ligjet sepse nuk u votuan nga Partia Demokratike dhe unë e ri përsëris gjithmonë kudo që më jepet mundësia dhe mediatikisht, ata kanë pasur të drejtë teknikisht. Pavarësisht se momenti politik i asaj kohe na detyronte të gjithëve të jepnim pra një dritë jeshile për të vazhduar me 7 ligjet dhe për të zhbllokuar apo për të filluar sa më shpejt implementimin e reformës në drejtësi. Po vetë qasja e opozitës, ngjason me opozitën kur zoti Rama ishte në krye të Partisë Socialiste dhe në opozit dhe zoti Berisha ishte kryeministër. E mbani mend atë kohë sepse besoj që zoti Rama ka mbi vete shumë gjunaje të asaj kohe, sepse bllokimi i 3 ligjeve në atë kohë është bërë pikërisht nga Partia Socialiste. Dhe unë mendoj që statusi i vendit kandidat do të kishte një mundësi shumë të mirë për të marrë edhe në ato vite. Pavarësisht se në 2013, kur më pas dhe unë mora detyrën si ministre e integrimit, patjetër që edhe ne na u vun disa detyra shtesë dhe nuk ishte e drejtë për Shqipërinë dhe për shqiptarët që të vazhdonin të shtoheshin detyrat e shtëpisë, ndërkohë që ishte një kusht që ishin 3 ligjet. Ato u zhbllokuan, po u desh dhe një vit më shumë për të besuar qeverinë shqiptare të asaj kohe, por dhe për të filluar për të dhënë rezultatet e reformave në mënyrë që Shqipërisë të jepë statusi i vendit kandidat. Kanë kaluar 4 vjet
që atëherë dhe besoj që është një zvarritje shumë e madhe e procesit, fatkeqësisht sërish kjo vjen nga politika dhe nga mos serioziteti që shpeshherë ne tregojmë me vendet anëtare. E keni menduar ndonjëherë mos kryeministrit Rama nuk i intereson thelb integrimi i vendit? Unë nuk do doja asnjëherë ta mendoja këtë. Megjithatë, patjetër që ne kur flasim për procesin e integrimit dhe vazhdimsinë, dhe sidomos me çelin negociatave, do thotë më shumë kontroll, më shumë monitoring. Dhe në këtë kontekst unë besoj që nuk besoj se do ketë ndonjë lider që do të ketë shumë dëshirë të ketë një kontroll të tillë siç do të veprohet momentin e çeljes negociatave. 30 vite dhe jemi në këtë stad, do të thotë se nuk ka qenë fort dashamirëse politika shqiptare ndaj integrimit të vendit në BE. Unë shpresoj që politika të filloj të kuptoj që procesi i integrimit nuk është për politikanët, është për qytetarët. Ditën që do ta kuptoj këtë, jam e bindur që Shqipëria do të ecë përpara me hapa shumë herë më të mëdha se deri tani. Më herët këtë duhet ta kuptojnë qytetarët, Zven Gjosha ka përshtypjen sepse nëse e kuptojnë qytetarët këtë që integrimi është për ta dhe jo për politikën, atëherë do ta ketë shumë të vështirë çdo kryeministër që të marrë vendimet të cilat do të shkonin jashtë interesit të qytetarëve. Jam e bindur që qytetarët e kanë kuptuar dhe zgjedhjet do të vinë shumë shpejt. Ata do ta tregojnë ndjenjen e tyre ndaj procesit integrimit, por edhe problematikat e tyre pikërisht me votë. Politikisht po i shitet qytetarëve sikur hapja e negociatave në Bashkimin Evropian është pak a shumë si antarësimi. Pra një fitore e madhe, më e madhe e 30 viteve, thoshte kryeministri i vendit. Çfarë ndodh? Dhe sikur ta hape negociata, çfarë ndodh më pas deri në antarësimin e plot? Ky është vetëm fillimi i një procesi shumë të gjatë dhe të vështirë. Si për qeveritë e ardhshme që do të vinë, ashtu edhe për qytetarët. Nuk kemi nisur, pra si themi, ende nuk kemi në start. Ne nuk kemi nisur. Po tentojmë të jemi në start. Ne flasim ende edhe sot për 5 prioritete kyçe që kanë të bëjnë për reformën në administratën publike, reforma në drejtësi, krimi organizuar, korrupsioni dhe të drejtat e njeriut. 7 tha Basha kur erdhi nga Gjermania, po mos t'i hyjmë se. Po patjetër, ne mund të flasim edhe për çështjen e drogës dhe të gjitha ato janë brenda, janë pjesë e krimit organizuar, pra është brenda kritereve, pavarësisht se BE-ja shpeshherë mundohet t'i përmbledh ato dhe t'i përshkruaj sa më shkurt. Momenti i çeljes negociatave hap një kapitull të ri për Shqipërinë dhe për shqiptarët. E them këtë sepse deri në këto momente nuk është folur shumë për kriterin ekonomik. Se çfarë do duhet të plotësojë Shqipëria apo cili do të jetë standardi që duhet të arrijmë ne në ekonomi, në mënyrë që të antarësohemi me të drejta të plota. Besoj që ky është një diskutim që i intereson më shumë se kujdo qytetarëve shqiptar. E para do duhet të kemi një diskutim për euro. Duam ne të jemi pjesë sepse këtu bëhet fjalë për Europën e shumë shpejtësive. Pra, duam ne të jemi pjesë e eurozonës apo do të mbetemi të përdorim lekun ton pra vendas. Ky është një diskutim shumë i madh që do të hapet pikërisht me çeljen e negociatave dhe me hapjen e kapitujve që kanë të bëjnë pikërisht me financat dhe me ekonominë shqiptare. Cilët janë 35 kapituj dhe maksimalisht mund plotësohen 2 deri në 3 vit apo jo? Kjo do të varet nga shpejtësia e parafrimit legjislacionit që do të bëhet si nga qeveria, por ashtu edhe nga Kuvendi i Shqipërisë, i cili duhet të marrë një rol shumë herë më të madh. Jo, e bëj këtë që edhe qytetarët kuptojnë me një matematikë të thjeshtë, nëse janë 35 kapituj, janë goxha vite për të punuar. Besoj se Shqipërisë do t'i duhet minimumi edhe një 10 vjeçar nëse do të çelin negociatat për të përmbushur ndoshta të gjitha kriteret apo kushtet që do të kenë 35 kapitujt. Do duhet të flasim shumë dhe diskutimi më i madh do të bëhet për sektorët si bujqësia apo mjedisi, që janë sektor që prekin edhe aktorë të ndryshëm apo grupet interesit. Ndaj unë të rreq vëmendjen këtu qeverisë shqiptare që shumë shpejt ajo strategji komunikimi që unë i kam dorëzuar në atë kohë qeverisë apo kryeministrit Rama të bëhet publike dhe të miratohet, sepse ka shumë nevojë të gjithë këto grupe. Është një strategji komunikimi e cila është shumë e nevojshme, sidomos gjatë procesit negociatave. Që të ndërmarrësh reforma duhet të kesh qytetarët
si suport dhe si mbështetës. Ndryshe të gjitha reforma do të jenë shumë të vështira dhe do të kalojmë dhe do të kemi qeveri si që ka Italia që do të rrëzohen çdo një vit e gjysmë sepse qytetarët shqiptarë do ta kenë të pamundur të mbështesin ato reforma, duke mos i kuptuar shpeshherë ato dhe se si ato do të ndikojnë në jetën e tyre të përditshme. Ndaj është emergjente komunikimi i këtij procesi dhe njohuria që qytetarët duhet të kenë mbi procesin. Fermerët janë realisht kyç në gjithë këtë proces. Produktet, gjetja e tregjeve, standardet, apo le të themi certifikimi i produkteve me standardet ISO, kështu me radhë, sepse do duhet të hapësh tregun shqiptar dhe të luash një rol shumë të madh si në rajon ashtu edhe në Bashkimin Evropian. Ndryshe sërish do të kesh një Shqipëri të izoluar që vetëm që nuk prodhon, por vetëm konsumon. Kur i shpjegon këtë formë dhe Gjosha kupton që realisht u bëhet vetëm retorik. Po patjetër që bëhet retorik. Patjetër që bëhet retorik. Prandaj dhe këtu ka nevojë, vendi ka shumë nevojë për ekspert, ka nevojë për njerëz që kanë njohuri të veçanta në sektor të caktuar, ka nevojë për njerëz që janë të trajnuar për këtë proces dhe që duhet ta bëjnë publike sepse njerëzit duhet fillojnë të kuptojnë që nuk është vetëm reforma në drejtësi, të cilën kërkon Europa, nuk është vetëm vetingu. Është njëri nga kriteret dhe kërkohet në këtë moment të caktuar të këtij procesi, por procesi është shumë herë më i gjerë se sa kaq. Dhe do duhet një konsensus shumë i gjerë që duhet vi në radh parë nga qytetarët dhe më pas nga politika. Ka vende të përfaqësues të lartë Bashkimit Evropian, cilët kanë vendosur një deadline për Serbinë dhe për Malin e Zi, 2025. Pra, ju thoni që nuk ka shans që sado mirë të na shkojnë punët, sado hapa të bëhen përpara nga ana e qeverisë shqiptare apo e qeverisë pasardhëse të jetë 2025 dhe një datë vit në cilin mund të aspirojë dhe Shqipëria? Nëse Shqipëria do të kishte një shans për 2025, të jeni të bindur që Komisioni Evropian do duhet ta citonte Shqipërinë brenda atyre vendeve që do t'i jepej kjo perspektivë. Fatkeqësisht nuk i është dhënë. Dhe unë e rrithem, Shqipëria e ka humbur trenin e 2025-s. Kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet vazhdojmë me ritmin e reformave dhe nuk duhet vazhdojmë punën tonë të përditshme apo institucionet tona nuk duhet vazhdojnë të japin rezultate. Por 2025 për Shqipërinë është një datë e humbur. Ndaj dhe ne do duhet punojmë të paktën për datën tjetër më të afërt që do duhet të caktojë Komisioni Evropian së bashku me vendet anëtare. Shpeshherë ky është një proces që edhe datat të cilat vendosen jo gjithmonë mund të arrihen, sepse dhe Serbisë që i është dhënë kjo mundësi do duhet së pari të kalojë nga Kosova, apo jo, do duhet të ketë një marrëveshje me Kosovën që më pas të çelë drita jeshile. Por unë jam e bindur që politika e tyre do di të zgjidh këtë çështje bashkë me Kosovën, besoj që ata janë mjaftueshëm të maturuar për ta kuptuar që perspektiva europiane është vetëm perspektivë jo vetëm për vendet e tyre, por për gjithë Ballkanin Perëndimor. Tani ngelet sinjali i parë do të jetë kur zoti Rama, kryeministri i vendit, kthehet nga Gjermania, siç tha dhe zonja Gjosha, atje do të pritet një dush i ftohtë në fakt, por gjithsesi mbetet për të parë çojmë dhe atë euforizmin e kryeministrit se sa do të jetë i tillë pas kthimit nga Bundestagu gjerman. Unë uroj që të paktën të jetë me këmbë në tokë, të flas me modesti, sepse jo vetëm gjermanët, por në të gjitha vendet anëtare arroganca nuk është diçka e pranueshme. Ndaj dhe duhet flas me shumë modesti për gjitha arritjet dhe të tregoj seriozitet dhe vendosmëri për të vazhduar këtë proces në radhë parë për qytetarët shqiptarë dhe më pas edhe për vendet anëtare. Sigurisht, unë falenderoj, kënaqësi gjithmonë t'ju kem në studio. Faleminderit shumë. Isha me zonjën Klajda Gjosha, ish ministre e integrimit, deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim.